Mbrëma të gjithëve mirëserdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Unë jam Juli Krisafi. Sali Berisha do të cilët nga policia në gjukat në datën 19 maj. Kjo ishte deklarata e Erjon Veliajt pas seancës së parë në gjukat, ku kryebashkiaku ka batitur Sali Berishën për shpifje. Kreu i Foltores e ka akuzuar Veliajin se është i lidhur me Iranin. Këto akuzat pa vërteta, tha Veliaj, Berisha duhet i vërtetojë përpara gjukatës. Kryetari Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, është paraqitur të hënën në gjykatën e posaçme, ku ka kallëzuar për shpifje ish-kryeministrin Sali Berisha. Kryebashkiaku ka patitur Berishën për akuzat që ky i fundit ka bërë për lidhje të Velijet me Iranin, si dhe për udhëtimet e tij në Teheran, si dhe financime nga Shteti Islamik. Në seancën e së hënës, Velia ju paraqit bashkë me avokatin, ndërsa gjykata vendosi që Berisha të shoqërohet forcerisht më 19 maj. Në rast se nuk do të paraqitet ai apo ndonjë avokat për ta përfaqësuar. Sot gjykata vendosi që në datën 19 maj në orën 10, Sali Berisha do të shoqërohet nga policia për paraqitje të detyrueshme në gjykatë. Po një frikacak dhe një burracak të tillë Shqipëria s'e ka parë kur, që të akuzosh gjithë dynjan dhe mos paraqitesh në gjykatë, të thuash shpifje nga më monstruoze, të merresh me gjithë familjet e gjithë dynjas dhe mos kesh kurajon civile të vish në gjykatë, kështu që policia sipas vendimit të gjyqtarit do duhet që të bëjë detyrën dhe ta sjellë forcërisht Sali Berishën. Sipas numrit 1 të bashkisë, Berisha ka gënjur dhe ka frikë të përballet me të në gjykatë. Këto historitë me iranian, Sali Berisha duhet i provojë në gjykatë. Këto historitë me gardën revolucionare, me fotografi fiktive, me shpifje dhe me akuzat pa qëna, Sali Berisha do duhet që ti i provojë në gjykatë. Ka kaq kohë që mfton debat. Sot ishte momenti për të ardhur si burr, por Sali Berisha nuk është burr, ne këtë e dimë gjithë. Është frikacaku më i madh i këtij vendi. Seanca e radhës do të mbahet më 19 maj në orën 10 dhe nëse Sali Berisha nuk paraqitet në gjykat dhe nuk do të preferoj të zgjedh avokat, policia do të kryej shoqërimin e tij të detyrueshëm në ambientet e gjykatës. Kryeministri Rama tha nga Berati, ku mbylli fushatën, se ai bashkë me Nasip Naçon provuan të bindin Ilir Metën të kthehej në rrugën e drejtë, por dështuan pasi Meta tha Rama kthehet gjithmonë tek zullumi. Ndërkohë, kryeministri u bëri thirrje shqiptarëve që të dielën të mos votojnë me pasion, sikur zgjedhin skuadrën e zemrës, por të votojnë kandidatët që u garantojnë shërbime. Në 14 maj, faqja e zezë ka sjell kandidat në çdo bashki. Ata janë kandidatët e faqes së zezë të Shqipërisë. Dhe nuk ka pikë rëndësie se çfarë janë ata personalisht. Disa i di se çfarë janë dhe më keq s'ke ku gjen. Se faqen e artë të ligës e dini mirë ju, po do ta shpjegoj edhe atë. Se nuk kemi lënë gjë pa, unë personalisht kam lënë gjë pa bërë për ta sjellë në rrugë të mbarë. Hoqja dorë, Nasipi tha, jo, mund të bëhet ky. Pastaj u bindë Nasipi që ai s'bëhet. Dhe kur edhe Nasipi u bindë që Likja s'bëhet, unë po ju them që ata skraparli që akoma nuk janë mbitur që Likja s'bëhet, nuk bëhen as ata. Më falë Nasip se... Ti vazhdoni vjen keq, thot, gjuna, më falë. Arrivim ke Lika. Tani qa borgji i ka në skrapar Likës që t'ju qoj sa Liken atje? Se mirë të tëra, dakord. Po si mundet t'ju qoj në skrapar faqen e zez e t'ju thot votoni këtë tani? Kemi bërë unë e të tjerë për ta sjellë në rrugë të mbarë, por... Kur të vë zullumi poshtë, nuk ka kryetar parlamenti e president e pap, po ta bësh Liken prapë të zullumi do kthehet. Kreu i Partisë Demokratike, Enkeleda Libia, akuzon Sali Berishën se po i çon demokratët tek partia e Ilir Metës. Sali Berisha i tha se ky bashkëpunim nuk do të sjellë asgjë të mirë, pasi u provua në 2009 kur Partia Demokratike u bashkua me LSI-n dhe më pas humbi zgjedhjet në 2013. Enkeleda Libea, i kreu i komanduar i PD-s, vijon të ketë shënjestër Sali Berishën, ndërsa po bën takimet për mbytësit të fushatës. Në këtë javë të fundit para 14 majt, në Pogradec ai nuk arriti të nxjerrë një kandidat për të garuar për bashkinë, por i fokusuar te këshilli bashkiak, kërkon vota për logon e PD-s. I korruptuar Rama, i korruptuar Berisha, kjo është e vërteta.
2013 pse ram ne nga qeverisja? Këtu kemi qenë gjithë. Ram nga qeverisja sepse në 2009, kur Sali Berisha bëri aleancë me Ilir Metaj, qeverisja jonë mori poshtë e më poshtë. Virus i korrupsionit i futur në qeverisjen tonë në atë kohë, u bë një shembull që filloi të ndiqej edhe nga njerëzit tanë. Mbaj mend drejtorët tanë apo jo? Sipas kreut të komanduar të PD-s, Sali Berisha është duke mëkatuar për herë të dytë, në një formë tjetër, por sërish për zgjedhje. Ndaj, nuk ka mëkat më të madh politik sot se sa ti marrësh demokratët, siç ka bërë Sali Berisha, dhe të shkosh e ti strehosh në një parti të majt. Jo, në një parti të majt, tek e fundit e majta nuk është se ka në një problem të madh, po një parti e cila ka vesin me vete, ka pazarin me vete, kjo është më e rënda. Qëllimin e tij në këtë zgjedhje megjithatë ka të qartë, në kushtet kur ka vetëm 14 garues për 14 majin. Ai synon parlamentarët e 2025-s. Në 2025-ën të shfaqemi si një parti e cila kryen rotacionin politik me ndihmën e miqve dhe aleatëve. Këta kemi ne. Aleatët nga një ran, njerëzit e ndershëm të këtij vendi, që janë shumë. Si që ka treguar më parë, Ali Beaj pas zgjedhjeve të dielën që vjen, Partia Demokratike do të futet në një proces zgjedhor. A i tha se PD-ja do të jetë një parti që nuk qëndron e varur nga një lider, por idet janë ato që kanë rëndësi. Edhe deputeti i Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku mendon se votat e demokratëve po shkojnë tek Partia e Lirisë dhe po fuqizojnë Ilir Metën. Çollaku thotë se shpikërisht Belind Kılıçi, kandidati i Tiranës, i cili po mbledh vota për Ilir Metën, këtë deklaratë deputeti demokrat e bëri nga Mati, ku zhvilloi një takim me banorët atje. Lista e Këshillit Bashkiak e koalicionit bashkëfitojnë me kryetar Ilir Metën. Dhe mjerisht vota për cilën po mbledh një miku im personalisht shumë i mirë dhe besoj ta kem prap mik edhe mbas datës 15 Belindi në 22 vendet e para të listës të tyre janë vetëm 3 anëtarë të Partisë Demokratike. Vetëm 3, jo them emra. Vetëm 3. Të gjithë të tjerët eksponent socialist, kos Nanos, kos Ramës, herë miqë herë sherrë mik me njëri tjetrin. Të gjithë socialistë ikur nga Nana Rama dhe kthyer dhe shkuar te LSI-a. Dhe imagjinoni çfarë ndodh në Tiranë. Ju kërkohet vota, tani Belindi miku jon demokrat, shumë shok, e shumë mikë kemi. Detyrohet kërkoj vota demokratëve të Tiranës që të votojnë Këshillin Bashkiak Socialist. Hapet në periferit të Tiranës tregu agro-ushqimor, ku fermerët të zonës do të tregtojnë produktet e tyre. Kreu i Bashkisë Tiranës, Erjon Velia, i tha se kjo struktur do të ndihmoj tregtarët që të fitojnë më tepër pasi paguajnë më pak se sa në tregjet private. Krye Bashkiaku tha se edhe konsumatorët do të përfitojnë nga ky treg fal çmimeve më të lira. Në Farg është hapur tregu i ri agro-ushqimor. Fermerët dhe konsumatorët sipas Krye Bashkiakut të Tiranës, Erjon Veliaj, do të mund të tregtojnë dhe blejnë produkte me kosto më të ulët. Këtu pronari është Bashkia e Tiranës dhe Qeveria e Shqipërisë, jemi bashkëfinancier këtu, bashkëfinancues të këtij projekti, nuk është falas, po atë 70% që privati e fuste në xhep dhe që me qira fjala privati tyre, i kohës tyre, ku i jepnin monopol të gjithë mënyrën se si shtrohet tavolina e bukës në qarkun e Tiranës, sot ai shkon zerohet. Sepse Bashkia e Tiranës dhe Qeveria nuk ka nevojë të nxjerrë fitim nga tregu, por ne është e rëndësishme që të mbulohen kostot, të jetë pastër, të jetë ndriçuar dhe ky 70% shkon për ndihmuar fermerin që është strapacuar për ta sjellë produktin deri këtu dhe sigurisht për të ulur çmimet për gjithë ata që në qarkun e Tiranës, në Bashkinë e Tiranës do kenë fruta dhe perime të cilat nuk ka nevojë t'i paguajmë sa frëngu pulën, pra as sa frëngu pulën, pa as sa punën për djathë. Në treg do të ketë pika frigoriferike për të ruajtur produktet ushqimore. Në fundjavë, kjo hapësirë do të kthehet në një panajir për ata që duan të mësojnë më shumë rreth tokës, frutave dhe perimeve. Kush merret me turizëm nuk do të paguajë taksa vendore, ky është premtimi që bëri në Zallbastar kandidati i Partisë Demokratike për Bashkinë e Tiranës Roland Bejko, ai tha se për këtë sektor do të ketë edhe subvencione nga pushteti vendor, kryesisht për bujtinat që janë biznese familjare.
Roland Beku ishte në Zalbastar për të prezentuar programin e ti për zhvillimin e periferisë të Tiranës. Paketa e ti për fshatra të Shegjer, duke nisur nga nxitja e agroindustrisë dhe turizmit malor. Zhvillimi i agroindustrisë, po dhe i turizmit malor, do të jenë prioritet. Turizmi nuk do të ketë asnjë taksë për gjithë periudhën që do të zhvillohet ai. Dhe nga ana tjetër, do të kemi edhe subvencione për nxitjen e zhvillimit turizmit, sidomos këto turizmi i bujtinave dhe turizmi i aventurës, i sporteve të ndryshme me radhë. Kandidati demokrat u foli banorëve të Zalbastarit për projektin e tij të hapjes së 5 tregjeve në hyrjet e Tiranës, po ashtu dhe për nxitjen e prodhimit vendas. Treg në kilometrin 0, sepse gjithë periferia ku gjenden e juve bashkë me bashkin, quhet 0 km. Jemi një bashki, bashkia e Tiranës. Pavarësisht se jemi pjesa rurale jeni ju dhe pjesa urbane është ajo ku është qyteti, ku janë shumica e banorëve të kësaj bashkie. Taksa infrastrukturës shkollore, taksa infrastrukturës sportive që paguhet njësoj si në qytet dhe në fshat, Beko tha se do të hiqet. Premtoi dhe përgjysmimin e tarifës së pastrimit. Ndërsa premtimet e kandidatit Ilir Metës për Tiranën janë gjithnjë më të mëdha. Pas transportit falas në fshat dhe në qytet, nën kalimit në sheshin Skënderbej, Belind Këlliçi premton se do të rindërtoj nga e para si qishte edhe teatrin kombëtar. Pak metra nga punimet që ka nisur në dhjetor për të ngritur teatrin e ri kombëtar me një projekt krejt ndryshe nga i që u shemb, Belind Këlliçi bën një premtim. Dua të zotohem para jush që teatri kombëtar pas 14 majit me Belind Këlliçin kryetar bashkie do të rindërtohet aty ku ishte dhe ashtu siç ishte. Kandidati koalicionit Bashk Fitojmë, siç thot, është kundër një projekti ndryshe nga ai që ka qenë. Un jam pro zhvillimit dhe kam qenë pro gjithmonë që të ndërtohet një teatr i ri në Tiranë. Por pa prishur teatrin që ne kishim, që ngrije krenar këtu pra bashpatullave tona, sot që ne flasim, kemi parë në muajin dhjetor një ceremoni që ka kushtuar me 10 mijëra euro për inaugurimin e punimeve, dhe ku sot që ne flasim, këtu mbrapa kemi vetëm një grop financiare, po mbi gjitha shpirtërore për gjithë kryeqytetasit. Për të mbrojtur trashëgiminë kulturore, Këlliçi premtoi ngritjen e një strukture të posaçme, ndërkohë solli dhe në zhvillimit të referendumeve për çështjet e caktuara që prekin kryeqytetin. Një qytet që sot rrezikon të shëm dhe të prish edhe teatrin e kukllave. Godinën e parlamentit parë shqiptar, i cili në projektet e bashkisë Tiranë planifikohet të ndërtohet një kull gjigande me disa restorante në katet e para dhe me lokale. E ku unë do t'i propozoj pas 14 majit, përmes rikthimit të referendumeve, përmes dhënjes së hapësirës të gjithë qytetarëve për të vendosur ata mundësinë qytetit që të vendosë për teatrin e kukllave. A dëshirojnë qytetarët të jetë një muze etnografik? A dëshirojnë qytetarët që ai të jetë një muze i parlamentarizmit shqiptar? Apo ta bëjmë një godinë funksionale, ta rijetëzojmë duke e kthyer në godinën e Këshillit Bashkiak të Tiranës? Kandidati për bashkinë e Tiranës u dha fjalën artistëve që ishin pjesë të takimit se do të rikthej zonën historike të Tiranës. Premtimet e kandidatit koalicionit Bashk Fitojmë Belind Këlliçi janë absurde dhe të paralizueshme, kështu tha Velia gjatë një interviste në studion e ABC News, ku foli edhe për vizionin që ai ka për Tiranën në mandatin e tij të tretë. Ideja e parkimit me pagesë nuk është që të fitoj bashkia, po është që dikush të mbaroj punë dhe të liroj vendin. Kështu që propozimi vende pa pagesë do të thotë që 4000, sa që janë hapësira në Tiranë për parkime në rrugë, 4000 vende, vetëm nga 4000 makina. Ndërkohë propozimi ynë me një pagesë modeste, nëse një makinë rri mesatarisht 1 orë, atëherë i bie që ta përdorin 80000 makina këtë 4000 vendsh. Në 20 orë të ditës, s'po i quaj le të themi 4 orët e vonta të natës. Kështu që këtu propozimi është do ju garantojmë 4000 vetave apo 80000 vetave parkim. Pagesa inkurajon këdo që të mbaroj punë dhe të lëvizi. Nën kalimit tek sheshi Skënderbej duhet çahet tek sheshi Nën Tereza Bulevardis një lugin betoni për të shkuar 5 kate nën tokë sepse 2 kate janë parkim dhe 3 kate janë depozita uji në sheshin Skënderbej dhe pastaj i bie që dali tek materniteti
i vjetër. Praktikisht, zogu i parë dhe dëshmor të kombit kthehe në një lugin të madhe prej betoni. Besoj që edhe një qytetar me sytë lirë ka kuptuar që është një projekt jo vetëm i paralizueshëm, por dhe i rrem, sepse aksi bulevardit nuk kalon përballë pallatit kulturës edhe ngjitur me bashkinë. Aksi bulevardit është në fakt poshtë sheshit Skënderbej, pra do të nënkuptonte heqjen jo vetëm të sheshit Skënderbej, por edhe vetë statujës Skënderbeut për të çarë një lugin betoni. Ndaj dhe më duket jo vetëm një ide e pamenduar mirë, por një nga ato muhabetet që bëhet në kafe dhe ngatrohet dhe aksi, as nuk kuptohet se cila është përqindja e pendencës që dikush duhet ketë për të ardhur 5 katë nën tokë. Po këto janë gjithë gjërat që njeriu i mëson gjimnazit, diploma gjimnazit është e rëndësishme. Drafti i ri për tatimin mbi të ardhurat përjashton nga skema taksimit 65.000 qytetarë. Drejtori i politikave fiskale, Niko Lera, sqaron se ndryshimet synojnë të sheshojnë deformimet në sistemin e taksave. Tatimi për individet që paguan deri në 50.000 lek do të jetë zero nga data 1 qershor. Përfaqësuesit e financave thonë se nga kjo lehtësi fiskale përfitojnë 65.000 persona, ndërsa skema e re synon të ndihmojë individet me të ardhurat të ulta. Objektivi ka qenë që të lehtësojnë zakonisht punëmarrësit me pagat në nivele të ulta dhe nënmesatare. Dhe përjashtimi i pagës 50.000 lek është një masë e rëndësishme dhe dobiprurse për të gjithë punësuarit që janë në këtë kategori. Njëkohësisht kemi bërë dhe një lehtësim në mënyrë që të mos rezultoj ai me pagë më të lartë me tatimin e ulët, kemi bërë një lehtësim duke e përgjysmuar nivelin 13% në 6.5% edhe për kategoritë nga 50 deri në 55.000 lek, në mënyrë që edhe këta të kenë një barë fiskale të harmonizuar. Ndërkohë nga janari vitit 2024 do të përfshihen në skemën e taksimit edhe të vetëpunësuarit, profesionistë të lirë që ofrojnë shërbime. Ashtu sikurse bizneset e mëdhas, ashtu sikurse punëmarrësit që paguajnë tatim progresiv 13.23%, si kompanit që paguajnë tatim 15% plus 8% dividend, edhe bizneset e vogla që sikur se thash janë jo pak, por 90.000, marrin shërbime publike, përfitojnë nga shërbimet që ofron shteti, përfitojnë nga buxheti shtetit. Në këtë kuptim nuk mund të ketë përjetësisht përjashtim nga taksat, përjashtim nga tatime. Ne kemi gjykuar dhe kemi propozuar që gradualisht edhe biznes i vogël do filloj të hyjë në sistemin e taksimit dhe kemi propozuar dhe në ligjë është miratuar që grupi parë që mund të kontribuoj në buxhetin e shtetit të jetë të vetëpunësuarit. Sipas Niko Lerës, drejtori i politikave fiskale pranë financave, qeveria po synon të shmangë përjashtime tatimore duke shtuar se deformojnë sistemin. Mjetet që përdoren në bujqësi do të regjistrohen dhe të du vendosen targa. Lajmin e dha zëvendës kryeministrja Belinda Balluku nga Maqellara. Ajo sqaroi se nga ky proces do të përfitojnë të gjithë fermerët, cilët do të marrin subvencione, si dhe do të formalizohet kështu ekonomia. Të gjitha mjetet që përdoren në bujqësi do të regjistrohen dhe do të targohen. Nga Maqellara, ku tashmë janë regjistruar 250 mjete, zëvendës kryeministrja Balluku e ka cilësuar këtë nismë si një hap që ju vjen në ndihmë të gjithë fermerëve dhe që do të shtrihet edhe në zonat të tjera të vendit. Regjistrimi i mjeteve bujqësore është një nismë e cila synon ndër të tjera që të rrisë edhe sigurinë rrugore. Kjo do ndodhi edhe në zona tjera, sidomos në ato zona ku bujqësia është e zhvilluar dhe është një nga sektorët kryesor që kontribon në rajon apo në bashkin. Kështu që detyrimisht duke parë sot që këtu puna në qarkun e Dibrës, në zonën e Maqellarës që jemi sot ka ecur, si qyteti edhe në bashkinë e Matit, është duke u bërë një punë e mirë. Unë besoj që kjo punë do të replikohet edhe në bashkitë tjera dhe ju do keni kërkesa shumë të larta, por për ne është shumë e rëndësishme që edhe automjetet bujqësore të targohen, të regjistrohen dhe të futen në një legitimitet të munguar deri më sot me idenë se operojmë në përfushë apo ju ecni edhe në rrugë për të kaluar nga njëra parcelë në tjetrën. Kështu që është bërë një punë e mirë dhe unë besoj që do kthehet në një shembull për të ndjekur nga të gjithë. Pajisja me targë e mjeteve bujqësore do të realizohet në terren, duke u shkurtuar kohë fermerëve. Balluku tha se targimi i mjeteve bujqësore ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e vetë fermerëve.
Zbulohet dinamika e vrasjeve të familjes shqiptare në Itali, pasi 51 vjeçari zbuloi se gruaja e tradhtonte me italianin e pret komshiun të kthehej nga puna dhe vret me thik tek shkallët e pallatit. Me thik godet edhe gruan, ndërsa vajza tenton të shpëtojë nënën. 51 vjeçari i verbuar nga xhelozia vret vajzën e tij 16 vjeçare, ndërsa gjithë skena u pa edhe nga djali vetëm 5 vjeç. Zbardhe dëshmia e 45 vjeçarit Taulant Malaj, autori vrasjes së dyfish të kryer natën mes së shtunës dhe të dielës së kaluar në Torre Maggiore në Itali. Ai vrau gabimisht vajzën e tij 16 vjeçare, e cila po përpiqej të mbronte nënën, si edhe një 51 vjeçar nga Italia. Gruaja ime pranoi se ajo kishte një lidhje me Massimon. Më kishte kërkuar falje për këtë marrëdhënie, por unë doja të ndahesha. Raportohet të këtë thënë shqiptari për para drejtësisë italiane. Bashorti e tij, Tefta Malaj, ndodhet aktualisht në spital ku po merr trajtim pasi mbeti e plagosur me thik. Djali tjetër, më i vogli 5 vjeç, raportohet se ishte fshehur pas divanit duke arritur të shpëtonte veten. Shqiptari arrestuar me akuzën e vrasjes së dyfish dhe tentativës së vrasjes ka filmuar viktimat me celularin e tij. Para karabinierve ai rrëfeu vrasjen e vajzës së tij dhe tregtarit italian. Si pas rëfimit të 45 vjeçari, ditët e fundit kishte pasur një debat në familje, sërish për tradhtinë e pretenduar të gruas, pas të cilës Malaj tha se donte të ndajë. Megjithatë, gruaja e tij e bindi të qëndronte në shtëpi. Autori ka pretenduar se e kishte zbuluar disa herë gruan e tij me kalimin e kohës në katin e tretë të pallatit ku banonte, sipas tij dashuri i saj. Mirpo, të dielën, sipas Malaj, ndërsa ishin në shtrat së bashku me Teftën, gruaja dyshohet se filloi të bisedonte me dikë. Burri i dyshimt ka parë telefonin e gruas ku dhe zbuloi se ajo po bisedonte me fqinjin Massimo. Pas pak ai doli nga shtëpia dhe priti që Massimo të kthehej në shtëpi nga lokali. Sapo burri hyri në derë, goditi me thik për vdekje. Më pas u ngjit në shtëpi ku filloi të godiste me thik gruan, dhe më pas vajzën e tij, e cila po përpiqej të mbronte nënën e saj. Në atë moment i verbuar nga inati, ai nuk e kuptoi se ishte përballë vajzës së tij dhe filloi ta godiste. Raportohet të kenë thënë avokatët mbrojtës. Dy avokatët flasin për një lidhje të fortë që kishte autori me dy fëmijët e tij. Dhe mbyllim këtu këtë edicion informativ, por për të gjitha zhvillimet e fundit mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe në radio ABC 105.fm. Vetëm pas pak në orë 20 do të ritakohemi bashkë me temën e ditës dhe kolegun Mero Bazën.